Shteti ynë pritet që të shtunën të ketë vizitë nga 500 e madhe e Bashkimit Evropian. Kjo do të jetë vizita e parë që nga sulmi terrorist 24 shtatorit kundër policisë Kosovës në bajnë të Zveçanit. Më datë 21 tetor, përfaqësuesit e Shtetit Bashkuar Gjermanisë, Italisë, Francës do të shoqërojnë përfaqësuesin e Bashkimit Evropian për dialogun me Rosoja Vlajçak në takime në Kosovë dhe Serbi. Sipas burimeve diplomatike në Bruksel, qëllimi i vizitës është të shtyhet përpara zbatimit të marrëveshjes drejt normalizimit dhe aneksit për zbatimin e saj. Derisa kreu i Shtetit Serb ka thënë se pret që ky delegacion emisar shpërndimor të vijë në Beograd me gjëra të reja. Rreth Kosovës gjithashtu ai ka thënë se mund të ketë një goditje për Serbinë, sa i përket çështjes së sanksioneve ndaj Rusisë.